Albania is the second country with which we launched the EU accession negotiations this year. Shqipëria ka vjuar të bëjë progres dhe ka dhënë rezultate. Reforma në drejtësi dhe vetingu që po vion janë shembuj të një punë të mirë. Shqipëria ka luftuar krimin dhe korupcionin. Shqipëria ka mbajtur 100% në linjën europiane se përket situatës së pushtimit të rusë në Ukrajin. E drejta e pronës, diria e medjas, shtetisë të drejtës janë qështje shumë të rëndësishme. Ne kemi thënë këtë gjë edhe vitin e kaluar, por këto sfida janë shumë të rëndësishme për ne. Angazhimi politik dhe konsensusi i të gjithë aktorëve politik dhe një administrate pavarur e profesionale janë të domozdoshme për të vijuar më tej.